Pasi Gjëkoko i ka dërguar një kërkes ku të Shqipëris në lidhje me qështjen e ishkruj ministrit Sali Berisha. Gjëkoko në fakt kërkon që nga ku që Sali Berisha të meret në pyetje. Êshtë kjo në fakt kërkesa e uh fundit nga GjKKO e cila në fakti ka kërkuar dhe i kërkon kuvëndit të Shqipërisë që ishkruje Ministri Sali Berisha të meret në pyetje. Ne ndoshta do të kemi edhe më vonë uh, letrën zyrtare të dërguar nga gjukanta e posaqme e shkallës së parë për korupcionin dhe krimin e organizuar, uh, dërguar pikërisht kuvëndit të Shqipërisë, ku thot se në zbatim të uh, urdrit të gjukatës për komunikimin e vendimit të numër 117 datë 26 i djeti 2023, bashkë lidhur, ju dërgojmë vendimin nëmër 117 datë 26-2023, kur gjukata e posaqme e shkallës e parë për korupcionin dhe krimin e organizuar që i përket shtetasit Sali Berisha në objekt marje në pyetje të personit në nëhetim me qëllim marjen djeni nga ana juaj. Êshtë kjo kërkesa pra që Gjëkoko ka dërguar uh, kuvëndit uh, për marjen në pyetje të ishkruj Ministrit Berisha, ja ku është edhe uh, pikërisht kërkesa që Gjëkoko i ka dërguar kuvëndit. Por, ndërkollet të kujtojmë që deri më tani, Zoti Berisha ka refuzuar të pareqitet në gjukatë, ndërsa data e arshme është ajo e 20 nëntorit. Pra, ai si që është bërë me dje edhe më parë, do të mere të gjdo të hënë të parë tre herë në muaj si që është bërë edhe e ditur. Pra spak ka kërkuar nga kuvëndi lejem për të marrë në pyetje ishkure ministrin Sali Berisha pikërisht me letrën që për e shikni në këto momente në ekran, burimet kam bërë të ditur se vendimi tashmë kam bërritur në kuvënd dhe do të jetë komisioni i imunitetit dhe mandateve që do të mlidhet pikërisht për të diskutuar kërkesën dhe për të dhenë vendimin për fundimtarë. Shkresa është firmosur uh, dhe nga Gjë prej datës 22. etorë të të në daj ishkru e Ministrit dhe është në fakt uh, armë masa e deturimit për aqitjen në javën e parë dhe të tretë të gjdo muaj ndërsa hetojët për kompleksin partizani. Kujtojmë që dhe ndrejti ndodhet aktualisht në Burg përse i përket uh, kompleksit të uh, qështjes dhe dosjes kompleksi partizani. Ndërko, leta kujtojmë edhe njëherë që Zoti Berisha deri më sot nuk, e, nuk ka shkuar as njëherë dhe nuk është përraqitur as njëherë në gjukatë, ndërsa data e arshme është ajo e njëzet nëntorit. Për mes avokatve në fakt, a ka kundërshtuar masën e marë duke e cilësuar antikushtetuese si pas ti shumë e, është vendim dhe pikërisht ku vëndi duhet të vjej në djeni, pikërisht ku vëndi në lidhje me qështje e ti dhe të hiqe i pikërisht imuniteti. Zote Berisha her pasere ka theksuar që a nuk do të shkelte kushtetutën. Me gjithatë, Gjokoko në vendimin e zbardur ka dekleruar se nuk është heqja e liris masa e marë ndajti për të parashitur dy herë në muaj dhe të mos dalë jashtë vëndit. Si pas vendimit, kemi të bëj pikërisht me kufizimin dhe e, e mbështetur në nënin 2 të konventës së të drejtave të njëriut. Kujtojmë që Zoti Berisha, si pasë asaj që është raportuar edhe më herët nga institucionet për kace, a i duhe të paracitej në prokurorin e posanq me pikërisht dy herë në muaj, javën e parë dhe të tretë. Me gjithatë,